Drejtor. Mirë se erdhe. Si je? Mirë, si jeni? Si ja çon ti? Mirë. Si jeni? Si jeni qenë juve? Mirë. Jemi në në stacionin Tirana 2 apo jo? Tirana 2 është pika kyçe e OST-s. Mhm. Këtu ne operojmë me tre nivele të tensionit, 400 kV, 220 dhe 110 kV. E them që pika kyçe sepse këtu furnizojmë vim furnizojmë veriun, furnizojmë jugun edhe pjesën kryesore të Tiranës. Ne kemi bërë një investim këtë kohë të fundit në në stacionin Tirana 2 nëpërmjet bankës gjermane, e cila ka KFV-s, por në bashkëpunim me OST-n duhet thënë kjo, pra kemi pasur një mbështetje financiare nga KFV-ja prej 40 milion eurosh, por ndërkohë që gjitha kostot lokale, shpronësimet dhe gjithçka tjetër mbulohen nga vetë operatori i transmetimit. Për të ndërhyrë në këtë nënstacion kaq të rëndësishëm, pra Tirana 2-shi, i cili ofron energjinë jo vetëm për zonën e Durrësit, por për gjithë jugun, për gjithë jugun. perëndimor, le të themi. Uh mhm. -huh. Gjatë implementimit të kësaj linje, që furnizon Durrësin edhe pjesën e jugut, kjo linjë është në, në dy lloje nivele tensioni, 400 dhe 220. Për momentin ne po operojmë vetëm në dy lloje tensionesh, 220 kV. Në planin afatmesëm kemi mbulimin mbulimin e linjës 400 kV që na ka ngelur vetëm në pjesën Rrashbull Fier. E kam vizituar Rrashbullin nëse nuk gabohem rreth një vit më parë, kur Skerdi drejtonte OST në atë kohë dhe ecuria aty ka qenë edhe aty e mirë. Këto janë pjesë e paketës parë apo jo? Po, të paketës pra, parë. Pra, Tirana 2 dhe Rrashbulli janë pjesë e paketës parë të Është loti i parë. Mm -hmm. Me mbulimin e kësaj linje, gjatë sezonit turistik, ne patëm një lehtësim të, të stakimeve, njëkohësisht edhe një mbulim të zonës jugut. Lehtësuam atë linjën që kalonte nga Fieri, nga Rrashbulli në Fier. Njëkohësisht, projekti është përfshirë në dy lote. Në lotin e parë kemi zgjerimin e nënstacioneve dhe ndërtimin e nënstacionit Tirana 3, Qartë. Nga ku punimet tek dy nënstacionet zgjerimet kanë përfunduar tek Rrashbulli dhe tek Tirana 2. Mhm. Dy transformatorët janë vënë në punë edhe po operojnë në kohë në kohë të rregullt. Njëkohësisht tek ndërtimin e stacionit Tirana 3 jemi në fazë ku kanë mbaruar punimet civile. Kemi Po vazhdojmë punimet për ndërtimin e godinës ku do ku do futen, ku do vendosen pajisjet sekondare. Mhm. Edhe besoj që deri nga shkurti, besoj që e mbyllim edhe nënstacionin Tirana 3. Shkëlqyer, jemi brenda gjithë kushteve po, po, po. kontraktuale apo jo? Po. Njëkohësisht, nga mbarimi i nënstacionit, ne dalim edhe me tre linja që furnizojmë Selitën, Sharrën edhe traktorat. Që japim një siguri të shtuar dhe Tiranës. Drejtor, po lexoja në memon që ishte bashkangjitur vizitës sot, që niveli i humbjeve ka arritur në 2.1. Po, e vërtetë. Mhm. E vërtetë. Gjithë këto investime kanë bërë që uljet të, të bien, humbjet humbjet teknike të bien. Patjetër sepse ne gjithmonë e kemi informuar publikun për sa i përket humbjeve teknike të OSHEE-s. Duke qenë se OSHEE-ja është le të themi furnizuesi dhe duke qenë shpërndarësi, njerëzit padyshim e kanë shumë më të lartë interesin për OSHEE-n dhe gjithmonë operatori i transmetimit është si diçka më e largët për ta. Por operatori i transmetimit është shtylla kurrizore e rrjetit tonë energjetik. Dhe padyshim njerëzit tashmë e dinë shumë mirë që në vitin 2013 kur qeveria Rama mori punët për të drejtuar, humbjet në sistemin e shpërndarjes ishin 45%, ti vjen nga po, po, e di, nga OSHEE-ja. Pikërisht. Por nga ana tjetër, sot ne kemi arritur në 17%, është bërë një punë kolosale dhe 17% është një mesatare për gjithë Republikën. Pa harruar se kemi vende, për shembull siç është rasti i kombinatit, ku e kemi 4% humbjen, që janë nivelet europiane. Por për OST-në asnjëherë nuk kemi folur se si janë ulur, bazuar mbi investimet, mbi planin tonë strategjik të zhvillimit të operatorit transmetimit, se si janë ulur humbjet. Sa kanë qenë humbjet më përpara? Rendi 2.5%, po mhm. po disa vite që ka stabilizuar te dyshi, momentalisht Deri tash të sa A është një nivel është ke 1.9. 1.9. Okej. A është uh, ky një nivel i mirë krahasuar me me të gjithë rajonin? Po, se të zakonisht në këto nivele 2.5, 2.7, Shkëlqyer. Pra, jemi jemi në në një nivel të kënaqshëm për sa i përket humbjeve. Në ndërkohë, uh, unë e them gjithmonë në të gjitha takimet ndërkombëtare që ne kemi, që pa dyshim pjesa e operatorit transmetimit është pjesa më e rëndësishme që ka sistemi energjetik i një vendi, pasi është edhe ajo që na lidh me rajonin, me fqinjët. Flitet prej kohësh për planet që OST-ja ka, për të gjitha projektet e reja që ju keni. Ne kemi disa projekte të reja të cilat lidhen me linjat e interkoneksionit. Kemi linjën Fier Bitola që jemi duke e mbyllur, kemi në Kemi ecur mirë po, aty apo jo? Jemi diku te 80% Dikur kemi qenë ne më pas, por tashmë është Maqedonia po, dhe ne jemi duke avancuar shumë mirë Shqipëria. Bravo. Mhm. Jemi duke i ndjekur në vazhdimësi. Edhe do na shërbejë edhe për këtë pjesën e unazës të brendshme të 400 kV që na lidh nga Fieri në në Elbasan. Shumë e qartë. Njëkohësisht po vazhdojmë me studimin e fizibilitetit me linjën me Greqinë që kemi prap. Për ta trefishuar tashmë. Po, patjetër. Po bashkëpunimi me ta është shumë i mirë. Shumë i mirë. Jemi drejt mbylljes së studimit të fizibilitetit. Kjo është e rëndësishme. Dhe ne kemi 400 dhe po mundohemi të shkojmë në 1200. Në 1200. Mhm. Kilovolt. Po. Njëkohësisht këtu në te ky nënstacion ne kemi instaluar di pajis, disa pajisje të reja të cilat janë rregullues tensioni. Në vitet e fundit u shfaqën disa problematika edhe në rajonet e tjera, po për ta paraprirë ne kemi investuar në dy nënstacione, në Tirana 2 dhe Elbasan 2. Po. Këtu në Tirana 2 kemi dy transformatorë që rregullojnë tensionin, një në tensionin 400 kV dhe tjetri në tension 220 kV. Të dyja këto pajisje na kanë sjellë një siguri gjatë kohës kur importet janë shumë të larta, sepse nuk ka ngarkesat janë shumë të vogla dhe rrit, kemi një rritje të tensionit. Gjatë kësaj kohe kur rritet tensioni, na ndodhin problematika që na stakohet nga mbrojtja dhe për këto arsye këto pajisje janë janë rregullatorë të të këtij sistemi. Duhet thënë që volumet e transmetimit të energjisë elektrike janë rritur ndjeshëm pesëvjeçarin e fundit në të gjithë rajonin. Ne këtë e shikojmë sidomos gjatë periudhës të verës, duke qenë që tashmë edhe vetë Shqipëria është një vend ku numri i vizitorëve i shtohet numrit të banorëve duke e rritur me disafish atë, pra edhe kërkesën për energji. Dhe gjithë transmetimi që ndodh nga Greqia në drejtim të Shqipërisë apo anasjelltas apo edhe linja e Malit të Zi që përdoret edhe për eksportet në Itali janë gjithmonë të ngarkuara. Kjo është dhe arsyeja pse Republika e Shqipërisë prej kohësh përmes operatorit të transmetimit dhe Ministrisë së Infrastrukturës dhe të Energjisë është ulur në tryezën e negociatave me qeverinë italiane, me Ministrinë e Energjisë italiane, por edhe me kompaninë, pra me operatorin e transmetimit italian që quhet Terna, për të diskutuar edhe me një partner të tretë, faktikisht që janë Emiratet e Bashkuara, për të diskutuar për ndërtimin e linjës nënujore direkt që do të lidhë Shqipërinë me brigjet italiane. Sigurisht, kjo është një punë kolosale që kërkon një kohë për ngjizjen e saj, për sa i përket studimit të fizibilitetit, projektimit, gjetjen e pikave të duhura të lidhjes, pasi Në rastin e energjisë nuk mund të shkosh në pikën më të shkurtër, po duhet të shkosh pikërisht atje ku Italia ka kapacitete për të përthithur, apo jo? Dhe pastaj gjithë çështjet e batimetrisë dhe gjithçka tjetër që kanë të bëjnë pasi të shtrosh një linjë nënujore nuk është njësoj si linjat e tensionit që ju keni në ajër. Edhe e cila është një sfidë për për OST-n. Ne jemi të angazhuar të gjithë që kjo ky projekt të mbështetet nga ana jonë dhe të jetë një nga sfidat e radhës. Por patjetër unë besoj që ashtu siç i kemi realizuar të gjitha sfidat që kemi pasur para nesh në infrastrukturë dhe në energji, edhe ky projekt i ri, një projekt gjeopolitik do thoja, përveç se projekt energjetik, do të gjejë edhe ai realizimin e duhur. Shumë faleminderit për informacionin sot, ju uroj punë të mbarë dhe me krahë të lehta. Drejtor. Gjithë të mira. Mirupafshim, punë të mbarë.